vende shumica e vendeve të thella në botë ballafaqohen me mungesë energjisë. Të shtyrë nga kjo, hulumtuesit nga Universiteti i Inxhinierisë dhe Teknologjisë në Peru e kanë zhvilluar një teknologji të jashtëzakonshme, një LED lamp me kosto të ulë që i përdor bime dhe tokën si bateri. Para, apo ndryshe qurtur lampa bimore, tërheq energjinë e saj nga mikroorganizmat në tokë që liron nga bimet, ndërsa rriten. Përmes një rrjeti energji prodhues të futur në sipërfaqe, sistemi mund të gjenerojë energji të mjaftueshme për të furnizuar 2 orë dritë në ditë për secilën llamp. Profesori i energjisë dhe inxhinierisë elektrike Almer Ramizer ka shkruar në webfaqen e Universitetit të Inxhinierisë dhe Teknologjisë duke shpjeguar zbulimin e ri që është bërë. Ne kemi vënë bimën dhe dhëun në një zvazu drurit të bimëve, së bashku me një sistem të vendosur më parë dhe të mbrojtur siç duhet ujitës. Pastaj, brenda vazës, e vendosni sistemin e prodhimit të energjisë, të cilin e krijuam dhe i cili ruan dhëun dhe elektrodat e afta për konvertim dhe ushqyesve të bimëve në energji elektrike, ka shpjeguar tutje profesori. Sistemi llampës bimore është dizajnuar nga një ekip edukatorëve dhe studentëve nga i njëjti universitet. Kjo është bërë për të ardhur në ndihmë banorëve në të fshatit Nuevo Sapoza në Peru, të cilët banojnë larg pyjeve që nuk kanë qasjen e energji elektrike. Nga specifika teknike, ky sistem është shumë i thjeshtë. Çdo njësi përbëhet nga një mbjellës me një rjet elektrodash të futur në dhe, në të cilën një bimë vetëm është duke u rritur. Rjeti elektrodave i merr elektrodat e lira të krijuara nga proceset oksidimit dhe ruan inxhinierinë e një baterie konvencionale të futur gjithashtu në dhe. Bateria pastaj furnizon llampën, e cila konsumon pak të bashkangjitur në pjesën anësore të vazës. Sipas grupit të studiuesve, është vlerësuar se 42% e popullatës rurale nuk ka energji elektrike. Hulumtuesit e këtij projekti shpresojnë se shpikja e tyre do zvogëlojë varësinë nga llampat e rrezikshme me vaj guri. Tani, ky grup hulumtuesish ka prodhuar 10 prototipat e llampës bimore, të cilat u janë shpërndarë fëmijëve në fshatin Nuevo Sapoza në Peru.